Ministria e Drejtësisë nuk pranon marrëveshje me ish të dënuarit në Arrati për rastin Sopoti. Jo zyrtarisht bëhet e ditur se më 7 dhe 9 prill, përfaqësues të Ministrisë së Drejtësisë janë paraqitur avokatit të shtetit, përfaqësues i lëndës në gjykatën civile, se nuk kanë interes për marrëveshje dhe se avokati i shtetit bashkë me palën e tyre mund të vazhdojë procedurën gjyqësore. Nga Ministria e Drejtësisë nuk kishin koment për këtë informacion, por thonë shkurt se procedura është në vijim e sipër. Në rast se përgjigjja e dikasterit të drejtësisë rezulton e vërtet, ashtu si shpretendojnë burime nga institucioni avokati i shtetit, shpresa e sopotasve të dënuar në Arrati për të marrë dëm shpërblim shuhet në këtë fazë, pasi paraprakisht edhe qeveria ishte deklaruar se nuk pranon marrëveshje dhe kërkon që procedura të zhvillohet në gjyq. Në grupin e dytë të sopotasve përfshihen ish të dënuarit në mungesë Selman Jahii, Bashki Mukshini, Afri Mukshini dhe Musa Klaiqi, të cilët si shpagim për dëmtimin e integritetit personal dhe familjar, kërkojnë dëm shpërblim prej 28 milion denarësh. Kërkesa e tyre për marrëveshje të drejtpërdrejtë me Ministrin e Drejtësisë Bojan Marreçiq kishte ardhur pas refuzimit të kërkesës për marrëveshje nga qeveria. E njëjta ishte dorëzuar në adresë të këtij dikasteri më 15 mars. Në rast se palët vendosin që procedura të vazhdojë në gjyq, e njëjta mund të zvarritet me vite dhe parashikon kosto të lartë materiale.